Kryetari i Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, Shpëtimi Idrizi, ka prezantuar logon që do të shoqërojë të gjitha aktivitetet në kujtim të 80 vjetorit të masakrës së popullsisë Çame. Në një aktivitet organizuar në nderim të adhetarit Çam Hasan Tasin, drejtuesi i PDU-s tha se fjalët e tij, rendja pas interesit personal ka bjerë atë që të gjithë shqiptarët të bashkohen tek gjuha shqipe dhe ideali kombëtar janë më aktuale se kurrë. Shoqata Çamria dhe PDU-ja do vazhdojmë të merren me gjërat vogla si këto, me interesin kombëtar, me gjuhën shqipe, me lartësimin e figurave të tilla identitetit kombëtar, me bërjen e gjithçkave drejt bashkimit kombëtar të gjithë shqiptarëve aty ku i ka vënë Zoti. Me punë të tjera të mëdha le të merren të tjerët. Shpëtimi Idrizi u shpreh se ky është një vit i rëndësishëm për komunitetin Çam, pasi mbushën plot 80 vite nga masakrat dhe genocidi mbi shqiptarët e Çamërisë. Ne do të përpiqemi të sillim edhe një herë tjetër atë që është që plotëson hartën identitare të kombit shqiptar, Çamrinë e sakrifikuar disa herë edhe për shkak besimit fetar që përdore si armë nga fqinjë tanë, u sakrifikua disa herë që të ngjeri kjo Shqipëri politike që kemi sotë.